Është privilegj dhe kënaqësi kur na jepet rasti të takojmë dhe bisedojmë me njerëz të suksesshëm, kreativ dhe shumë punëtor. Veçmas kur kemi të bëjmë me të moshuar, por për plot elan për të krijuar vepra artistike nga më të ndryshmet. Njërë ndërta, edhe pse në kushte të vështira hapësinore, nuk ndalës të punore vegla frimore nga thesarit të trashëgimisë sonë kulturore, nga lëmi i muzikës popullore dhe folklorike. Deri me tani ka punuar mija kësaj eksponate, ndërkaq në punëtorinë e tij tani numëron për mbi 1500 sosh, nga më të ndryshmet. Zotri Hoti, na ma parë biseduam, po bisede sipër përmendet një punëtori. Po. E nga lindja jo ideja juaj për këtë punëtori që tash po e shoh, se unë se kam pa kurrëherë, por po bindem që qenë ka diçka jashtëzakonisht fenomenale. Edhe si ju lindi ideja që të merren me këtë veprimtari artistike punëdore ta quajmë. Edhe është punëdore patjetër. Me thënë, këto instrumentet frimora, pa orofone që është një tradicionale, i kom, drejt me thënë, i kom të shigur nga të parton, nga babaj, edhe kom supër të në. Gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë angazhimeve që kom pasë, edhe në arsim, edhe në Radio Prishtinë, këto instrumente kur si kom hek nga dora, dhe gjithmonë kom menduar që këto instrumente sada koda t'i mojnë gjallë dhe në ditë që me thanë kështu, ose thjesht të shpëtojmë diçka nga trashëgimia jo shpirtërore, që me të vërtet dita ditës veç për shifet për zhduken. Qëllimi im ishte vetëm të rruj diçka nga dëshirë. Dhe u përcaktova të luajnë ato sa ma mirë tjetë e mundër, gjithmonë duke shfrytzuar burimin, kamen folklorike. Pra si tehë kryesore kom pas interpretimin. Më nëjna të shkruj për këto instrumente, të shkruj këngë, melodit ndryshme, balla, si të dhe kjo është dy, edhe e treta t'i punoj vetë këto. E gjatë punimit edhe të bëj pak holumtime të këto instrumente, cila pak rreth timbrit, rreth temperimit, rreth avansimit, a kanë mundësi pak të lëvizin, pak ma me, dhe kështu, këto janë ato që me të vërtet nuk më kanë lënë rahat kur një herë. Cili është të ky vetë fatlom, ta quajmë ashtu për këtë veprimtari t'juaj, që fillut të merreni me këto punime? Kështu gjithmonë e ndrojsha. Thashë, isha angazhuar në radio, gjithmonë e ndrojsha, nëse ndonjëherë doni Zotit jem pak ma jetë gjatë, si ta marrë pensionin ditën e parë do të filloj me punimin e këtë nisërë. Pra këto punime i kom fillu me njëherë mas luftës. Dihet, nuk i kom mjetet e përsosna, i kom nga ato më të liret, po me gjitha ta vullneti është më i madh. Si shtys kryesore në këtë drejtim, më ka qenë më shumë okarina originale i lire. Pra ja është gjetë në trevën tonë, pra në fshatin Roni Kafës Skëderajt, dhe
qysh atëherë, duket se është gjetë në vitin 1968, sa më kujtohet, qysh atëherë ishte shumë i interesuar të kontaktoj me këtë instrument, sepse është shumë i vjetër, shtyrë në lashtësi bukur të thellë, diku bjen rreth 5000 vjet ka vjetërsi. Si mas arkeologëve ata dinë edhe më mirë, bjen mund në periudhën e Starçevit, dhe rreth 5000 vjet. Dhe ishe shumë kurreshtar ta këndor atë instrument, ta hulumtoj pak, a do të këtë qenë ritual apo mitologjik, çfarë instrumenti, sepse është tepër i thjeshtë, ka vetëm 2 vrima. Theshe, shka ka dashur me thonë me ato, shka të 2 vrima, në japin kretë 3 tinguj. Dhe kjo ishte ajo kryesorja që më shtynë në këtë drejtim. A do thotë që kjo është vegla e parë frymore që ju e keni punu? Po. Kjo ishte ajo që më shtynin këtë drejtim, sepse gjithmonë Andra isha sa s'kur u gjetë, shkova bashkë me shokun tim të moshti sa të më qolli me kompashtot. Pa ndashëm kemi qenë shkum në drejtëri atë dhe kërkum ato, në thanë se është në pastrim. Dhe 2-3 herë sollëm në pastrim, a i vënoj pastrim. Tani mund bëhet na që kemi qenë në tornedi ku jarë dhe kur u këthim e gjetëm në gjamë, në silikon. E tani thanë vetëm kërkesë zyrtare, se ndryshe nuk mund të hapet kjo. Dhe hajtë, i luta këtë institutit disa herë, po, dhe metëm pa to. E tash kur u këthim mas luftës, dhe të me thonë, pak si me isha shumë i bindës që do ta kem tash në dorë, se njërës tonë diqysh mirë, po për fat keq, ajo bashkë me shumë artefakte tjera nuk gjinen më në aty ku kanë pas vendin edhe origjinin, ato tash nuk dihet edhe ku janë. Prej çfarë materiali është punu kjo okarinë? Ajo është punu prej argjile, prej dheut. Bile korreshtja, pasi fillova të punoj, korreshtja më qoj edhe atje të shkoj ta marr edhe argjilen munat vend në fshatën Ornik e ku morë edhe i punoj. Pra, është kjo një instrument shumë i thjeshtë. Ja, kjo është instrumenti i punum me argjil të ati fshati. Është shumë i thjeshtë, po është tepër interesant që është i veçantë në krejt botën. Se gudo në për botë që janë gjetë të shtypura. Edhe formë ovale, formë veze, po si me qenë shtypur, dhe kanë pas 4 vrima këtu, normal që kanë 5 tinguj ata, në shembull Indi, Japonia, kurse në Amerikën Latine janë gjetë pak më nërsh shumë të vjetra, ato me 1000 vjet, po kanë qenë në formë shpenzën, insekti, si breshk, si zog, si... E kjo ajo një është tepër e veçantë, është krejt cilindrike, rëmullak. Si e formuat këtë formë, këtë artë që e keni vo? Pa, thash edhe herë, pasioni ishë mbi gjitha. Me thanu më nova shumë kohë, po për fatë mirë në kupër në shënë këtë vend, nuk ishte njerëz edhe nuk ishte kamera se kishte me qenë një komedi e shkelqyshme. Sepse balta nuk rinte rahat. Po gradualisht jam morra dorën edhe e punova. Duhet patjetër disa lete vetëm i punu. Mund tjetë kjo si foleja dallëndyshës, dal nga dal. Dal nga dal. Vetëm në atë mirë punohet kjo. Më që është shumë i thjerë, mirë po donë një punë, tepër, dorim pashal do të më pa. Se kërse për këtë do të flitet shumë. Edhe kemi për shkatë flasëm, a më dëve vetëm disa tinguj? Po, vetëm pak për jep formën, unë që shë vrej me atë synin tem, më duket pak si një kokë. Ashtu? Kokë ufo, jo bash njerë. Ja, këtu 2 sytë balin, të mjekrën, pra ka pak interesant. Original, kjo është fotografia originale
që e kom marrë nga arkeologja Edi Shukriu. Dhe dhëtë me thonë, aja ishte që më nimoj shumë rrëth madhësisë, rrëth formës. E tingujt janë shumë interesant. I ka kretë 3 tinguj. Por tingujt i ka larga, na i thojmë intervall në muzikë, i ka me intervalle pak largëta, kështu që melodi nuk mund të thurë në to. Ja tingujt e vetë, tuk i hapë radhës këta 2 gishta. 2 i ka kretë. Kështu dishka mund të bënë, ama melodi nuk ka. Mirë po, me shartimin e tingujve, na thurim edhe melodi dhe mund të përsillen shumë nga këngët burimore tonët. Shembull për marrë një, është shumë e njoftë. Tjera. Më thënë shumë interesant është këtë instrument. Mirë, pasi që e punut këtë okarinën, cili ishte instrumenti i dytë që ju shtyrit apo nëne? A ka të bëj me kontinuitet diçka, apo vetëm imagjinata, dëshira e juaj për të kriju diçka? Kjo, më thënë, me siguri vjen edhe nga ajo se qysh fëmi u mora me këto, qysh fëmi besoj që në kull, është në atë kohë, se ishte mentalitet jetë në atë kohë fëmi me hi pari në mahallë tonë, është kulla, hala, në kamë se thëtë, unë jam hi aty, nuk di sa vjeç, për si fëmi kom hi me këto instrumente, mësova në, dhe kur nuk jem da, nga këto, si pas shumë muzikolog, vetë në muzikolog, dhe kanë të drejtë si instrumenti joni, bukur i hershëm që shtyhet bukur mirë në terën lashtësis diku hubë gjurëm, është tash fylli i shokës. Sepse o gjithë një gyp, një shtoga, po një kalama, ja kanë një mupa, kanë pastruat tytën, edhe ja kanë qelë vrimet, edhe ka qenë shumë i letë. Se thot populli shtogu? Shtogu. Në tash vjen fylli shokës, edhe ma drejtë kishte me qenë edhe fylli madhë, apo kavalli. Kavalli në këtë termin në vjen pak ma vonë. Thuët se violinën e ka zvoluaj Strazimati, si që italiani. Antonio, pastaj Vivaldi e gjithë tjerë që i kanë përdore, kanë punu. Po, a ka diçka shkencore kur është përdore për herë të parë fylli, ose kavalli si vegle tona frimore, ma të parat, me doj që edhe para qiftelisë. Nëse e kanë drejt. Po, jo, shumë drejt. Nuk kemi dhana, kërkush nuk ka mujtë me gjërmu, pos një vend para 2000 vjetë, ka vjetërsi rrëth 2000 vjetë, ndurë së është gjithë një fyll prej ashti. Ashti, që ka qenë orla, po, aty është gjithë një fyll, dhe kjo ne me kuptu se futët në lartësi bukur thellë fylli shokës. Pra është një instrument shumë i thjesht, kavalli në vjen këtë termin ma vonë, ma drejt kishte me qenë fylli madhë. Fylli shokës është ma i shkurt, dhe ka marrë emërtim i shokës sepse bariva ka fut në shokës, dhe lete ka marrë. Kurse kavalli është pak ma i gjatë,
zakonisht ata kanë përdor barite që i kanë kollotur dhënt, delet për shkurtë. Fylli dhe kavalli për ka vrimat. Po. A dallojnë ato edhe për çfarë arsye? Cila është poenta e numrit vrimave? Po. Tani të fylli shokës janë vetëm 6 vrima, mirë po është shumë interesant ka pse tash ka shkon deri në 2 oktava. Kurse kavalli i ka 8 vrima. Mirë po i ka kromatika ato. Kavalli tash sa i përket gjinisë minorit, e ka shumë ma përpara fyllit, sepse e nxjerr shumë pas, për shembull, edhe minori natyral, edhe ato harmonik. Kurse fylli shokës vetëm shkollën diatonike, domethënë vetëm minori natyral, kurse atë harmonik nuk mund ta nxjerr si duhet. Domethënë kjo është në bazë shkencore të muzikës ta quajmë ashtu. Pra ka kromatikën, i ka gjymë stingujt kavalli. Kurse fylli shokës nuk i ka gjymë stingujt. Domethënë pas okarinës filluat me fyllin. Po, tani me fyllin, po në fyt. Normal, tani kemi mundësit pak ma pra kushtet janë tjera në krahasim me që ishtin përpara, sepse në atë kohë nuk ishte mjetët punës. Një Turiel Doracaka prej farkatarëve u gjinde edhe në vegla primitive, kurse tani ka mundësit janë pak ma të mira. Këtu shifen fyj me figurat ndryshme. E shohim peshkun, e shohim gjarpnin, me sa po shohun zvaranik të ndryshëm. E kjo ide, nga kjo ide kështu? Për shembull të gjarpri, unë më mend fëmi, kur në atë kohë si kemi punu, po i kemi blej prej mjeshtra djetër, ka qenë Bilernian në Gjakov, gjithmonë i shqit në treg aty. Gjithmonë i ka pas paralel me vrima të kavallit, dhe mas 2 gjarpri. Dhe si mas Stipçevicit në të libret e tij rreth e lirisë, më të vërtet është njohur shumë i madh. Edhe thot se gjarpri ka qenë më të vërtet jo vetëm simbol, por edhe kult në atë kohën e lirë. Pra mund mohet që na vjen prej atëherë gjarpri, mandej na mendova si masi jam kriju si edhe tash këtu në po i punoj vetë, të lë edhe ka pak mesazhe se cilin instrument. Domethënë çdo vegël ka një mesazh. Ka diçka. Ka një mesazh. Ja shembull të marr që këtu, që dje pa dje punova, që këtu po sheken më mirë për mdokat. Të këmbo piktor nuk jam, po pak me ngja. Pra ja 2 shkopi paralel shkojnë, pak edhe si zbukurus, po edhe paralel. E këto ngjyra, çka tregojnë? Kështu. Tash njenin thu, e kom paraqit pranverën. Po një burbuqe pak ka fillune. Edhe tash vjen ajo e njëjta. Do të thonë gonxha. Gonxha. Tash vjen to e njëjta, veç ka hap. Ka hap. Edhe tash gjethet po i biner në erdhjeshta, edhe dimni e zo. Pra, tu 4 stinet i kemi. E në gëtonën tjetër, një legjend tjetër, tash e kom thurnë. Pa fmini, rini, pjekori, që kjo flesnia. Pra kjo, këto në shamull, e tani në për fyt tjerë, mundohen atë të lanë diçka mesazhes. I thjesht, është një fyll i thjesht. Po drejt me thonë, kom kërku bukur shumë i gjetë të dekë që më përshtatën mu. Është si legjend,
I ngiti është të hangër dhe rritë ma shumë. Kurse ky juritër I shkreti dhe I ka met goja thatë dhe ka met më I vogël. Do më thonë, nana nuk e ka ushqyë paralel me tjetër. I ngiti dhe juritër. I ngo. Shama të. Kom të bukur shumë, po për më është se pak ma dallu se shka. Do më thonë, kjo është si e quajmë ne krab, një krab, ha? Po I ngjason krabës për nxjerr kashtën. Për nxjerr kashtë më parë. E tani këtu ja kom u mundova pak një sqep, një kryzogur, ka pak edhe sytë. Ashtu. Po e ka zonë një ashtë, është I imitum ashtin. Edhe tani, po me ndonë, a do t'ja zënë fytja ja. Me këtë, kom dasht me thanë që punën që e merë, ose duhet ta krysh qysh duhet, ose mëse merë let jetet që mundet me kryer punë. Po kjo është ajo... S'ka të bëj edhe pak me ushqimin. Ka fshajta madhe, Nuk fat. Këtu është kretë. Ashtu. Dhe kjo simbolik. Po, simbolik. Bukur shumë. Po. Këtu ka lloj si vegla frymore. Po. Aty pishonja dy shkronja. Po. Ato shkronja nga. Çka simbolizojnë ato dhe si janë nxjerrat atinguj? Një mëngjes si zakonisht, herë me çaj, herë me kafe. Tamam edhe Radio Dukagjinin isha to dëgju dhe thot se hapni pandaherë në fshatin Shkabaj. Dhe mendova po Shkaba, Shqipëria, Shqipënia, më bonin si shumë shëja. Tam edhe inicialet e mia tash po vinë aty shë. Edhe është të provoj ta bëj një fyll me shkronjat shë. Dhe drejt me thonë, duhet punë bukur e madhe, po ma këtu I tash I kam 5 instrumente. Kjo shkronja sy I ka 2 fyj, kurse hyja I ka 3. Në ka 2 fyj këtu edhe një kënene. A mund të na demonstroni pak? Po. Shemull kja hyja. Të s'kam shel këpani, po më pëngaj pak. Dhe qysh ja bëj? Vëndre, Kjo dhe është I njëjti. Dhe më thonë, kjo shkronja parë mbi emnit juaj. Po. Bukur shumë. Dhe më thonë, kjo një tim. Pra tri copë, shumë e thonë 3 instrumente, këtu I kemi. Edhe kjo I ka 2. Shkronja së. Që s'ka dhe. Pra, kjo është fyll, edhe kjo është tash në keton. Në dy anë. Po, fyll Fillimit edhe mbarimit shkronja. Po, dhe të më thonë për me lujt në të është bukur shtjes. është I pa përshtat shumë. Ashtu. Edhe kjo është I nete. Edhe kjo është në keton.
Tycker jag. Tu po shoh një foto. Po. Po pisho edhe disa gavra aty. Po. S'ka të bëjë edhe këtu me ndonjë fyj? Është pak interesant, nuk është i zakonshëm, pra këtë fotografi ishin italian që e bënë një intervju këtu edhe më të vërtet të danë tepër të kënaqur dhe ma qurë këtë materiale që kanë punu këtu edhe disa nga fotografit i këshin punu bukur dhe ja punova një kornizë dhe korniza nuk është krejt e zakonshme, po është e rrethun me fyj. Pra, gjitha ond ka fyj. Vetëm tutëm, ata ishin muzikolog t'jashtë? Po, t'jashtë. Po, nga Italia. Nga Italia, do më thonë, qash kanë qenë t'interesuar? Po. Për vërmëtarin tuaj? Po. Edhe? Kom pas tu edhe nga Anglia, Amerika, Franca, shumë shtete kanë qenë këtu. Këta ma qunë kretë materialin, edhe një letër falenderu se i kom me lekret, sa të jeruj kështu pak për arkivën. Dhe thash këtë fotografi për bëj trabandër, i gjallë për rrinë mesin e këtë, në pa dhe dikur për rrinë mesin e filloj. Bile në fotografi. Bukur shumë. Do mira, nuk është bashkë e letë. Ta ndëgjojnë, shiku se t'jo Edhe këtë në është fyll. Pra në gjitha ondë. Ashtë, bukur shumë. Këtu për shofën edhe një qiste. Po. Ja është armë, apo është vegën fermuar? Armë që i tu dy persona. Theshin për para, një armë kësisoj i tu dy persona. Edhe i frigohet për para, po dhe këtë që e ka në dorës. Ashtu. Pra kjo E është. kjo ide, si u lindi kjo ide? Vetëm të e kisha marak me gjithë një dru të mirë. E të përnej kështu si ka, dhe për fatë mirë rash me një dru të pajas. Dhe përnova, ta më në qysh kisha qef me përnu, edhe pak diçka o mënoha me shkru në këtë punë, kom bo një travizatim, një kaprol, drenusha, ky daia ka këtu më kollot bashkë me këta, po këthat hikti qaj se unë këtu jam me këta. Një tramesazh. Më dhe në këton atër një shqipon, ky shkreti am sheftu në luk, po ky, po thot anion, unë kam kohë të pres, sa dur të fsheu, po se lopa të zonë. O kësi saj. E Lepuroshi, qka ishte Lepuroshi? Ja? Lepuroshi? Lepuroshi shkreti o më shef, që të për rrini shkreti. Ostruk? Po. Shqiponja apër të konë, sigurisht. Po e trazon. Pra kjo armë është humane, nuk e mbët lepën, për e thonë nalë, se të bëjë tash unë një trabozik. Pra këta i më banë 2 kavaj. Bravo. 2 kavaj. Eko, mësi e përmana pak ma përpara kavallin, apo fyllin e malë, këj ka 8 vrima, 7 i ka sipër, edhe një nënda, 8. Këtu është pa tjetër që duhet fiksohet këtë tingull me. Një para se të filloni, këtë tingulli nën, Po. Çfarë notë nxjerr ajo? Sa i përket melodis, na e thrasëm dominanta. Tingullin e pesë e jep pastër shumë. Mirë. Mirë po, e meta e këtij kavalli tradicional, më anëhershëm,
është se nuk lidhet tash ky tingull me regjistrin e dytë që na vjen. Pra mi bë tash na 2 oktava. Po metet në kuadër të 7 tingujve. Luhen melodi me një shkallë muzikore të gjymtë. Luhen në shkallë muzikore të ngushtë. Sikur ky tingull lidhet me regjistrin tjetër, na do të kishim 2 oktava. Dhe për atë, ato hullumtimet e mia që e kam bë, ky tash është tradicional. Tash unë kam marrë këtë vrim, e kam lëviz pak, më dhe vetëm për 4 mm, dhe e kam zgjeru pak, më të madhe. Kyta tash më jep këtë tingullin e këtij kyti. Kurse ky tjetër më shkon tash lidhet me... Do më thonë këtu del ajri pak maj... Po, maj qelën. Maj te. Po. Dhe tash fylli tash, prej me e tek nena, e kavallin vërtet, tash i ka 2 oktava. Pra e kam edhe tradicionalen që kuki, po dhe ki fyllin tam zjo. Ka ndëgjojnë pak një... Kromatik do të thot gjymstinguj, këta. Nëse hapën rrallat, i ki gjithmonë gjymstingët. Këtu është ajo ndryshimi me fyllin e shokës. Për të nxjerrë tash një melodi diatonik, që thënë një melodi, apo një minor natyral, gishtet të nozës nuk lëvizin fare këtu. Tani kemi tingujt plotë, sepse gjymstingullin të tash nuk për përdori, këtë tash bëhat të mund tingulli plotë. Hajde të ndëgjojnë? Tani, me kalun në gjinin tjetër të minorit, bëjmë një ndryshim në vrima. Tani, gishti par, i doras muajt, edhe gishti mesëm nuk lëvizin fare. Gishti i par dhe gishti i mesëm. Nuk lëvizin fare? Ja. Tani kemi një sekund të prume, që është me lësi veçanta, shamull. Qëtë mundësi nuk e ka tash fylli shokës. Kjo është ndryshimi. Bukur fort. Zotri Hoti, të më intereson me ditë për afërsisht sa vegla keni punu deri sot? A keni ndonjë statistikë që keni... Ato shkarkanik për këtuvit nuk e kom regjistru. Do më thonë ke pas... Pas se të përgjigjemi këtu, pas se thatë kanë ikë. Po. A keni pas do një vend dikun ku i keni ekspozu, njerëzia i kanë ble, të interesuarit apo ku është? Jo, vetëm ata të interesuarit nuk e di, apo nështë edhe në përmes internetit. A jenon ad hoc? Ata vinë këtu dhe i marrin, pse që kanë dollë nështë edhe aqë sa janë momentalisht tu. Diku tani i kam rrëth 1500 instrumente kështu.
Gjitha llojeve. Gjitha llojeve. Po nuk nolna me këto çdo gjë që më vjen kështu edhe si ide, edhe si shumë herë edhe që thojmë na pahiri. Për shembull e kam para nuk e ka as java, kur në mëngjes dal pak më rrezit dilli, merr një mollkuqe në dorë këtu. Edhe po shoh sa bukur ajo. Tani si fëmijë kemi lujt me atë në lloj insekti. Dhe ka qenë shumë i dashur për ne. Edhe unë tani thash do të më mëna ta punoj një fyll kësi saj, edhe do ta quaj fyll fati. Dhe i kom punuja të disa të halojën pa vëtere ta mënë, po duhet mi temperu ka pak, vetëm ka nevojë të temperoj pak, që fillimisht çdo instrument që e punoj, i shpoj vrimat e vogla. Edhe tani shkoj tingull për tingull duke ndëgjuar, dhe duke i hap vrimet deri sa ka nevojë. Kur më rritë tingulli që kam rritë not për not, aty shkojnë tingulli. Pra këta jenë halo jenë pa artikun, pa do t'i najtë. Më ranë sy po sa hyra një qekan. Se thot populli qekic. Po ajo nga instrument. Gjitha këto instrumente dhe disa punë që i punoj, po në nevojitën veglat. Edhe mendova po pse nuk punoj edhe veglat tona që na vynë, edhe që e kani, edhe ja, ka kemi një sapat vogël, ama gjitha janë instrumente. Gjitha janë me instrumente. Kjo është një fyll, kjo është një pibs, kemi këtë, të slicën edhe këto kemi një pibs. Gjitha janë me to. Kjo dikur ka shërby për punimin e lugjeve, për është qujtër ana jone ka që thader. Dhe ka formën pak si të kazmës këtu. Gdhendje? Po, gdhendje. Kjo gdhendje në këtë anë tjetër, dhe shërben të për. A mundën të na ekzekutoni pak të shkanga kjo? Në pas me të gjallë, sepse kom pas probleme me ujë këtu, dhe pak i ka dëmtu ujë. Pak si barita që atje. Ashtu, para që në nostalgji pak. Të flasëm për gjithë këtë punë që i keni bo, gjithë këtë artë që i keni bo. Po më intereson ata që duhet merren pak ma shumë me artën e juaj. A ka lëvizje apo s'ka lëvizje? Unë e përdora, mos të shprehem, e di që po kuptoni ku po e qetë që thot populli. Çka po? Jo, shumë më dhanë, me të vërtetë, thash edhe pak më herët, gjitha anëve botës tjetër, kom pas edhe nga Amerika, gjithë ka. Kurse mjerisht të të na njëherë nuk janë të interesum, pos ish ministrit për kulturë, Memli Krasniqi, po që i këta mënë. A ishte shumë interesum, edhe me të vërtetë, sidomos okarinën originale e trajtoj tamam ka vendin e vetë. Pra e bani një instrument me vlerë kështu. Dhe ju dha njerëzve që janë me emën botnor që kanë. E trajtoj tamam që duhet. Dhe pat për qëllim
disa herë bisedu me ta, e pat për qëllim me marrë komplet këtë punëtëri, bashkë me mjetët e punët, dhe më thënë tu me sodet gjo, edhe me qunë muzej. Bashkë me atë. Edhe u akorduam diqysh, po për fatë keq, a e ndroj ministrinë dhe tani mo me të kësisej. Po ndo një këthin dikon, për shamun në për qytet, ku mund të ekspozohen gjithë këto mjete, vinë njerëzijat, vizitojnë, po edhe t'i blejnë, se këto për të shfryzu, nuk është vetëm sa për estetik. A keni mendu ndo njerë diqka të gjenin ndo një lokal, ku lëvizja është me madhe, normal edhe interesimi do t'jetë më e madhe pastaj. Po tash, qëfar do lokali që të merë, pa tjetër, duhet me pagu, se thëjnë atë. Edhe kështu që me këto kushte qëfar i kam është e pa mundën t'i dalë s'kaj, sepse thashe diaspora është e vetëmja që i merë këto vendasit, apo këtu nuk i blenë të, edhe ne jo me orë me ble, shumë herë ka ndodhja kom falë, se kërë përmend për t'i jepë, se merë për burë, hajtë sepse të përnosh një fyllë për tregë, ma mirë po thamë hapës, ma mirë bënja një argatë të dreqit, se të përnosh sepse nuk javlen. Nuk vlerësohet? Nuk vlerësohet. Një fyllë, nështë ata merë edhe dytën ditë, nëse se ne krynë, edhe tash edhe ta vlerëson për 2-3 era, kjo është, do të më thane, e pa arsyshme, qëmi pa arsyshme, natyrisht. Se çdo punë do të vlerësohet, edhe do të... Tu pisho dhe figura shahu. Po. Po këto? E këto nuk të bojnë me më. Nuk të bojnë me më zhjithë. Me nësha me bojnë dishka, edhe nga ta dhe jem të mënun të... Janë një dy figura më të mëdhaja, mretja dhe mretnesha, dhe të bëjnë një instrument edhe me ato një lloj okarine, si me thonë, okarine të vogël. E kështë të përne thash një shah vetë. E kom punua të fushën, tash jem të punua dhe këto figurët, ka dalole, shto. Po, kam problem të me drunat, të i po i gjoj drunat. Zakonisht këto punimet që i keni bo me qëfar, druni mas leti punohen? Po shtogut që folum pak ma herë? Kom bo hullum time, sa i përket fyllit që e thojmë na me dritara, apo me gjunë, që e ka këtë dritaren, sa i përket na është shtogu i mirë, thanja është forte e mirë, kurse gjata e kom vetë që si ka përkatim rifrashëri është me mirë në të gjithë. Pra përnohen edhe për gjitha pëmëve tjera. Po unë shumë jam më interesum janë për instrumentet tona tradicionale. Shembull këtë instrument, ta ka gjithë bota, për të fort nuk jam interesum. Edhe kjo ka dy forme, është ky fyll drejti që thojmë apo. Po mendonin nga ajo ku hyn ajri? Po. Aty e keni fjalë. Po. Sepse fylli ynë është pak më ndryshe. Ai fylli jonë është I hapun? Ai është i hapun. Ky është i mbyllur këtu. Tu ka një kanal të vogël dhe këtu dritaren ku fryma e këtij kanali bjen mund tehin e kësaj dritare këtu edhe krijon tingull. Mirë po këtë lloj edhe atë tjetrin që është që ka pa. Edhe këtë që është sqepor, kjo është tash ndryshon me këto. Këto i ka gjithë bota. Për këto fort nuk jam interesuar. Punoja për shkak se pak më lehtë me fry. Po, kjo është më. Por anash është pak më mua aty edhe është. Po janë kësaj. Sepse ky është tingull i fiksum. Edhe ma, kurse të fylli shokës, është një tingull që më të vërtet nuk mund të krijon kur farë teknike atë tingull,
Pra aty bashkë me zë nihen edhe frima. Një e dyta, edhe në rast se jenë në formacion të një orkestrit, me hapjen e këndit dhe mbylljen e këndit, ai mund t'i parafrohet temperimit gati 100%. Shembull, unë për marrë në grupin të Mazembeta, po gjithmonë, unë kur s'kom përdor kur farë fylli tjetër pas fyllin e shokës. Vetëm u akordoshen mirë, edhe tani unë e kisha veshin, edhe gjithmonë e kisha mendjen të u përqendrosha të intonimit, edhe fylli jam i shokës gjithmonë ka intonu. Kavalli, po, më falë se ndërpreva. Kavalli më duket e ka atë tonin pak matë vrasht, si thuhet, pak ma i vrasht. Sa përgjigjet me veglat folklorike? I shkëlqyshëm është. I shkëlqyshëm. A ma njërë përdoret kavalli apo fylli? Tani kavalli për tingu i tult, e sidomos për zatë vajza të femnave, kavalli është me i përshtatshëm shumë. Me i përshtatshëm. Kurse për tingu i të lartë, kavalli nuk mund të shkoj të geja, shamë. Zakonisht aty në të geja, aty është për mashkoj. Fylli shokës është për mashkoj. Për një fyll shokë, që këtu komplet. Që është të gjoj një fyll shokë. Kërti, kësë një. Të do gjithë tipik së që. E fyll shokë, vetëm 6 vrima dhe është i zvrastë. Pra, ky mundësia ti teknike është më të vërtet i ka këto vetike. Shama tu. Gjystingulli herë dhe nështë edhe kalon dhe gjystingulli që mund të manipulon. Dhe akordohet aty dhe gjithmonë pa tjetër filltari mirë ka obligim ata me ndëgju ku është akordimi, ku është orkestra akordimi. Gjithmonë e bën një lëvizje pak edhe. E këtu thash këtu dëgjohet frima. Këtë tingull nuk mund të jepë asë një instrument tjetër. Ashtu. Një këngë shumë e vjetër, shumë ka qenë shumë për havër. Tematikë zakonisht mirë. Pa, ka për cilë mesazhet shkëlqyshme. Ashtu. Zakon burre ka pas. Zakon burre ka pas. Zotëri, po më intereson, pe vegla folklorike diçka, a keni punu ndonjëherë? Cilët? Vegla folklorike, qifteli, për shembull, se jeni mundut t'i punoni edhe ato? Jo, ato tash këto në muzikë thirrën kordofone, na shkën me tela. Ato nuk i kom punu, vetëm për nevojat mia, ndoshta kom intervenu në për to, diçka, për ndryshe jo, sepse si i ri, unë e kom pas një vëlla, me të vërtet ka qenë mjeshtër fort i mirë, dhe shkëtë që e kom përmend, ai gjithmonë mi ka punu. Për shembull, qysh fëmijë,
Mora prej një këngëtare, një qëteli dhe lujta kështu, tu po ato, pa edhe i thanë tjerë se ky po dike me lujtë qëteli. Ai hizboni, ma pruni qëteli, dhe punoj. Ashtu i erdhë puna drejtë e Sharkia, ma punoj Sharkia. Pra, kordofonet i lash qëllimisht. Mirë. Po e shoh një sferë ta quajmë ashtu. Po shoh diçka si ve. Po. Si pjepër, se edhe ngjyrën e pas ka të pjeprit. Po. Ma tregon të lutem çka është ajo. Kjo modhja. Aja. Kjo është vezë e makushit. Gjithmonë e kom lyp tjetë me një vezë e pathyrë, po s'kur s'mujtave gjithë, ma në fund vendosa edhe këto e thyrë gjithë, pa ja kom gjitë pjesë dhe të pova. Pra, jo më interesum të përnoj një okarin, po do të quj bas okarin. Bas okarin. Kjo do të me të dhanë një tingull të shkelqyshëm. E pse mu bas? Tashtë basi dihet e ka një vëllim shumë. Sa më i madh vëllimi, tingulli del më i ulët. Po sa më i vogël, tingulli ik më nalt. Dhe për atë jam të mundu me gjetë një vezë pa tjetë pa thyra, jo kështu sa e. Ashtu. Ta ndëgjojmë pak? Bukur shumë. Kjo është. Po e shoh edhe një bri. Po. Bri me vrima. Po. E kjo ide nga? Vetëm këtë më shumë kalojnë në eksperimentimin. Pra, dikur është përdor vetëm për gjuhëtarët, kur i kanë me thirë ata zagarë, centeve. Me tremë gjatë. Po, edhe tani pse nuk e bëj instrument, dhe isha Norvegjit e djali, dhe një italian e preu një lop tegër. Kjo është e lopës egër, dhe thash mirë këto brinat që a isha, ju më thënë, mërë, më thonë, pasioni apo maraki ishë më i madh se gjithçka prej Norvegjisë kom pru dy brine këta, edhe jam të provu tash me bën një instrument. Kurse këta të voglit veç i kom kry, ka shumë brina këtu. Ja. Nëse, ka bukur shumë që ty brina. Ky ka qenë dikur pa tjetër pjesë e një bariut që ka najtë në të... Gjithmonë kryp kanë majtë. Ky shumë interesant, gjithmonë krypa ka najtë të tjerëne. Ka atë vetin zërathith se dhe shto... Gjithmonë. Bashkë ky bri, të na shumë kohë para, ku me disa kohë, ka qenë bashkë për krypë. Dhe unë e mora nuk e prisha, nuk e preka, vetëm ja kom me hapë dhanin për me lujt, tingullin, edhe ja kom hapë vrimet. Ka hi qëtu.
Edhe këtë tjetëri, edhe ma i vogël. Në thamë për para, këj vëllim ma shumë, këtë tash ka ma naltë. Të më thonë, vegla e punës e juja është kjo pjesë këtu. Po. Sa po të ndihmojnë, sa janë funksionale këto vegla që i kje? Nuk janë nga ato që nga ato vegla që i përshtatën, sidomos këti për punimin e instrumentëve, sepse pa hiri, e pashën isha interesu me kësyrë Hochner, një firmë gjermane për prodhimin e fizharmonike, ka qenë. Dhe tash ku ka shkuaj me këto, dhe pashat atë të punu fylla. Ishin tepër precize. Kurse këto janë pak ma, për ne punë pak ma mirë, po nimojmë pak për dhenja kja. Gdhenja ne bën pak ma mirë, ma shpejt, se dora është. Në këtu, po kom. Që këtë pasna. Ta në ndryshimi, ja. Kështë i punur në dorë. Pa kurse kjo është i punur me këtë makinë. Makina, po në më bukur, edhe shumë më shpejt. Sigurisht se nëzirë disa motive, disa... Po, ka mundësi të ndryshme, kurse kjo nuk i ka të mundësi, dore, po kjo është i punur në dorë, kjo është. A ka diçka të veçantë, shkurtimisht, që unë nuk ka mujtë me vrejt këtu që për ju është edhe ma interesant për opinionin, për adhurusit e këti arti frymor. Ma interesant besoj që do t'jetë krijimi i melodive për këto instrumente, adapt për këto instrumente. Pra, sepse deri vonë, kanë mendu se këto instrumente apo melodit janë burimore dhe nuk hinë në notat. Ajo është, dhe drejt me thënë, kom kriju bukur shumë për këto. Shumicën për ty, ne kom pas fata kam një ensemble qysh erdha në Prishtinë edhe qujtë Mazembeta. Dhe në përmes ati grupi, shumë prej melodive i kom realizu kong e valle. Unë uroj që ato kong e valle t'jenë edhe matë numërta, matë shumë të edhe matë sukseshme. Faleminderit. Unë ju falenderoj shumë, po me siguri unë nuk ka mund përfshit ju bëj pyetje ashtë sa ju meritoni edhe keni për çka të përgjigjeni, por vetë puna që apo shifet po fletë. Unë vetëm një dëshiroj shëndet. Faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe suksese. Faleminderit. Jo vetëm ju, po gjithë ata dhe me dijumë dhe tjera o gjithmonë drejt me thënë të gjithë janë të mirë se ardhe. Pse mos të shohën njerëzje, pse mos njitën me të, sepse kë instrument është joni, është traditës, po ne jemi një se ardhe në dhe herën aty.